Përshëndetje nxënës të dashur. Mirë se po takoheni përsëri me mua, mësuesen Fatlinda Lajçi. Shpresoj të jeni mirë me shëndet dhe po kaloni mirë me mësime. Sot së bashku nga lënda e matematikës, do të modelojmë figurat gjeometrike. Ja, tani po shohim figurat të ndryshme gjeometrike. Sa të gëzuara janë figurat gjeometrike, sepse e dinë që ju sot do të punoni me to, dhe nga to do të modeloni figurat të ndryshme. Të ushtrojmë të modelojmë figura gjeometrike. Në këtë rast, kemi marrë tre radhë dhe një trekëndësh. Dhe i kemi ngjyrosur ato, i kemi prerë dhe i kemi ngjitur në një fletë. Pranë kemi pasur edhe lapsin. Dhe në qoftë se shikoni këtë dhe mundoheni, atëherë do të fitoni këtë figurë shumë të bukur, ku është paraqitur pra miu. Mund të modelojmë figura gjeometrike edhe me materiale të ndryshme. Për shembull, në rastin e parë, modelojmë katrorin, trekëndëshin, me materiale që gjenden në shtëpitë tona, për shembull me shpageta. Në rastin e dytë, modelojmë tre këndëshat me plastelin dhe shkopin druri. Provoni edhe ju këto në shtëpi tuaja kur të keni kohë të lirë. Ja se si mund të modelojmë, pasi që kemi punuar figurat të ndryshme gjeometrike, mund të formojmë figurat të ndryshme të kafshëve. Në rastin e parë, fleta me ngjyra janë prerë shumë rrath. Ata rrath janë gjitur si në vim dhe është punuar fytyra një kafshe. Në rastin e dytë, vetëm me tre këndësh dhe dy rrath të vegjel, kam punuar përsëri peshku në këtë rast. Kurse në rastin e tretë, kam përdorur rrath, tre këndësh dhe drejt këndësha dhe kanë punuar miun. Do të provoni edhe ju të dashur nxënës? Po pra. Detyrë shtëpie për ju. Vizatoni pemën e vitit të ri. Pastaj në fletët me ngjyra, formoni figura të ndryshme gjeometrike dhe ngjitni ato në pemën e vitit të ri. Pra dekoroni pemën me figurat e modeluara gjeometrike. Ju faleminderit për vëmendjet e dashur nxënës. Shihemi përsëri herave tjera. Nga unë miru pafshim.